Ka pasur të tillë që kanë besuar në një armiqësi shekullore në mes të gjermanëve dhe francezëve, e cila nuk mund të shuohet asnjëherë. Sikur sot që ka njerëz që besojnë që s'mund të tejkalojnë armiqësitë në mes të shqiptarëve dhe serbëve. Por sipas Gjermanit gjithçka u tejkalua me kohë dhe tash dy shtetet kanë raporte normale. Madje disa vjet më parë historianët e dy vendeve u bën bashkë dhe shkruan një libër. Gemeinsames Geschichtsbuch zwischen Kosovo und Serbien vor. Para mendojeni një libër të përbashkët në mes të Kosovës dhe Serbisë. Si historian mund të them se nuk është e thjeshtë. Shpesh nuk mund të ngjenden pajtimje edhe në mes vetë popullit për disa çështje historike. E lërë më në mes të dy popujve. Disa kopje të këtij libri që u dedikohet shkollave të mesme, ju dhan Universitetit të Prishtinës. E një profesor universitar tha se kjo dhuratë nuk i mjafton këtij institucioni. Që shembulli i bashkëpunimit në vepër, që studentët tonë ta prekin Evropën me dorë, që janë pjesë e ligjëratave, pjesë e asaj që është Evropë, që ne kemi qenë dikur dhe sot na është mohu. Ndryshe ambasadore thanë se bara kryesore për pajtim ndërmjet serbëve e shqiptarëve bie mbi rinin e të dyja shteteve.